Sash i qartë. Ka një problem këtu me këta. Ka një problem. Palme e vjen këtu vetëm pak ditë pasi dori raportin e Departamentit të Shtetit për drogat, apo jo. Ku thuaj qartë që korrupsioni në të gjitha nivelet e qeverisjes e pengon luftën ndaj drogës. Ka bërë që të shtohet trafiku i kokainës, i heroinës dhe i hashashit. Pra, Departamenti i Shtetit, ku zoti Palmer është një ndër funksionarët, dhe jo shumë e rëndësishëm për atë që është atje, i rëndësishëm është për Shqipërinë, po për departamenti vetë, jo shumë, është i sigurt për atë që ndodhë në Shqipëri. Ndanë raportin, ndanë të njitha qëtësime që ndanë, jo vetë opozita, po edhe media në Shqipëri. Por, problemi është që ta në ato komunikime që kanë me politikën shqiptare, zgjedhin të mbajnë gjithmonë anën e qeverisë për hir të stabilitetit. Ata ndoshta mendojnë që një vend i varfër pa zhvillim ekonomik etj. Nuk e meriton demokracinë, por duhet rihur dhe të ketë stabilitet. Po në një vend ku s'ka funksionuar asnjëherë demokracia, dhe kur flasim për ndryshim sistemi, referohemi edhe kësaj, na duhet neve stabiliteti fasad apo duam demokraci funksionale? Dhe Basha ka thënë një shpresë që ne nuk duam stabilitet, ne duam demokraci. Dhe tek ajo që ka postuluar, ata do të duam stabilitet, jo stabilitet fasad. Ka thënë se nëse nuk ndërton demokracinë, stabiliteti. Ka stabilitet pa demokraci. Kjo është ajo thot Basha.